Rruga e Agallarëve në Farg po rikonstruktohet nga Bashkia e Tiranës me sinjalistikën e nevojshme dhe rrjetet e kanalizimeve të ujrave të bardha e të zeza. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, tha se investimi në këtë rrugë do të rrisë më tej vlerën e pronës. Rruga e Agallarëve lidh dy zonat banuara të Farkës, është një kresht në një kodrin. Shohim Tiranën, shohim kullat, shohim Tiranën urbane, pra është një lloj balkoni, një kurriz mbi Tiranë. Por ju garantoj që ashtu siç ka ndodhur me të gjitha investimet që ne kemi bërë në Farg, ku ne kemi pasur 3-4 fishim të vlerës pronës, me të mbaruar ky projekt, jam kurios të masni sa ishte prona përpara se të bëj rruga Agallarëve dhe sa është prona sot. Duke investuar në periferi, shtoi Veliaj, edhe trafiku i kryeqytetit zhvendoset nga qendra. Ajo që kanë premtuar publikisht që ky do të jetë një mandat i periferive, i rrugëve kapilare, rrugëve të lagjeve, i zonave kufitare, pra ku lidhet fresku me 104, ku lidhet kombinati me lagjën Rilindja, lagjën numër 14, ku lidhet Shkoza me lagjën numër 1. Pra po të shikoni, jemi duke punuar në zonat periferike. Ambicia ime është që ta lëmë këtë qytet me të njëjtin dinjitet investimesh dhe me të njëjtin pastërti dhe me të njëjtin cilësi infrastrukture, si në qendër ashtu dhe në periferi. Rruga e Agallarëve i shërben tre fshatrave të Lundrës, Farkës së Vogël dhe Farkës së Madhe, duke i lidhur ato me Unazën e Madhe dhe tregun e ri agroushqimor. Vetëm në Farg, tha Veliaj, bashkia po punon në 3-4 kantiere të tjera, ndërkohë që kantieret më të mëdha janë ato arsimoret, ku këtë vit do të hapen për herë të parë 10 shkolla të reja.